numëroj. Jo nuk gjej numër, ti numëroj. Ti numëroj, jo jo, nuk mendova se bën kaq zi. Veten ngushllova se po ndryshon. Se po ndryshon. Si nuk pate pak gjynah për këtë popull fukara. Si nuk pate pak gjynah, me pension as bukë do t'ha. Kaloj, kaloj, more, dhe ky vit, ju nuk ndaluat si të babzit. Kaloj, kaloj, moj, edhe ky vit, ne po na qeverisin bandit. Sa po me pas kam bërë, më sa. Hajde. A mirë që s'po bëjmë belly dancing. Po pra. Do s'ngushëllohem ndaj pi raki. Se nuk kam shpresë te plaku Sali. Te plaku Sali, jo. S'ta harroj Rama asnjë të zez. Se gjithë shqiptarët ke pre në bes. Ke pre në bes. Si nuk pate pak gjynah për këtë popull fukara. Si nuk pate pak gjynah, gjithë rinin e ke shpërnda. Kaloj, kaloj, moj, edhe ky vit, ju shtoni vilat dhe pasurit. Kaloj, kaloj, moj, edhe ky vit, vendi ka mbetur pa opozit. Kaloj, kaloj, moj, edhe ky vit, ju shtoni vilat dhe pasurit. Kaloj, kaloj, moj, edhe ky vit, vendi ka mbetur pa opozit. Të lumë të goja. E vërtetë. Të lumë të bre vëllum. Ajo është aty. Po jo Po je artist i lindur bre, je artist i lindur bre. Artist i lindur. Ti je artist i rilindur bre. A vash bre, mos më çon nga rilindja. Ore, o po lum, qa ishte ajo në fund, mo, se na trëmbe. Mbyllje pra. Është mbyllja dhe e këngës. Po ç'është kjo mbyllje? Është ajo akordi i fundit. Kur po bënim prova, Pëllumi u prek thellësisht edhe vendosi që po tash. Ta mbyllte mirë, domethënë. Ta mbyllte tamam. Çfarë?